ascendente em dança de caso imediato, só olhando a física, se química, apito, no imediato, fuxa elétrica, tira a fila na faixa de China, esta tarefa, deixa na faixa de China, está dentro da teta. O ecoitômetro disfarça isto, intensidade e fuxa elétrica. Intensidade e fuxa elétrica é, na linha pique, as forças de eletrodo de carcaça positiva, necessita vendosa na pique. Para a porta para se actuar, intensidade na fuxa elétrica, vendoimos e vendosa na tânia em carcaça prova positiva, Q plus, dhe masin forcën elektrike F që vepron mbi të, si figura 11.6. Në ky përfshirëzim shkruajmë se intensiteti i fushës E para bartë F për mbi Q. Në kjo rrjedh që intensiteti i fushës elektrike matet newton për kulon, si shikon në figurë. Çfarë thot ligji i kulonit? Çdo trup i ngarkuar krijon fushë elektrike në hapësirë për rreth tij. Ky trup i ngarkuar mund të jetë i vogël si elektroni apo protoni ose gjigant si një planet apo yll. Kur themi se ai krijon fushë elektrike, kuptojmë se ai ushtron një forcë elektrike mbi çdo trup tjetër të ngarkuar që ndodhet në këtë fushë. Si mund ta përcaktojmë madhësinë e kësaj force? I pari që dha këtë përgjigje ishte fizikanti francez Coulomb. Ai kuptoi se duhet të konsiderojmë bashkëveprimin e ngarkesave pikësore, pra ngarkesave elektrike me përmasa për pambërimisht të vogla, ai sa nuk duhet të shqetësojmë mbi formën e tyre. Në vitin 1785, ai propozoi një ligj që përshkruan forcën e ushtruar nga një grimcë e ngarkuar mbi një tjetër, dhe ky ligj i ngjan shumë ligjit të tërheqjes së gjithësishme të Newtonit. Dhe ligji i Coulombit thotë: dy ngarkesa pikësore bashkëveprojnë me forca që janë në përpjestim me këto ngarkesa dhe në përpjestim të shdrejt mekatronin e largësisë mes tyre. Forcat janë të drejtuar sipas vijës që bashkon ngarkesat dhe janë tërheqëse, po qëse ngarkesat kanë shenja të kundërta, dhe shtytëse, po qëse ngarkesat kanë shenja të njëjta. Konsiderojmë dy ngarkesa pikësore, Q1 dhe Q2, që ndodhen në largësinë R nga njëra tjetër, siç shikoni në figurën 11.7. Forca ushtruar nga secila prej ngarkesave mbi tjetrën është F. Sipas ligjit të tretë të Newtonit, ngarkesat pikësore bashkëveprojnë, ndaj ushtrojnë mbi njëra tjetër forcë të barabarta në masë dhe K të kundërt. Dhe ligji i Coulombit shkruhet F-ja e barabartë K, që është një konstante, e ligjit Coulombit që ka vlerën 9 herë 10 në fuqi të 10 Newton metër katror për mbi Coulomb në katror për mbi R në katror dhe kjo konstante K gjendet ka e barabart 1 ndaj 4 pi epsilon 0, ku epsilon 0 një si përkushmëria elektrike e zbrastis, e cila ka vlerën 8 prej 85 her 10 në fuqi minus 12 forcë për meter. Dhe ligji i Coulombit, nëse ne zvendësojmë konstantën K, është i tillë: F barabart Q1 her Q2 për mbi 4 pi epsilon 0 në R katror. Çfarë është intensiteti i fushës elektrike qendrore? Kemi thënë se intensiteti i fushës elektrike në një pikë përkufizohet si forca ushtruar me kërkesën pozitive njësi të vendosur në atë pikë. Pra, kemi thënë që është barabart F për mbi Q. Pra, për të gjetur intensitetin e fushës në afërsi të ngarkesës pikësore që një, apo një sferë të ngarkuar një trajsisht, duhet të imaginojmë një ngarkesë të vogël prov pozitiv që dy të vendosë në këtë fushë dhe të gjejmë forcën e ushtruar mbi të. Më pas mund të shfrytëzojmë përkufizimin e vështirë për të gjetur intensitetin e fushës elektrostatike të një ngarkese pikësore ose sferike. Forca ndërmjet dy ngarkesave jepet Q1 herë Q2 barabart për mbi më falni 4 pi epsilon 0 r katror. Atëherë intensiteti i fushës elektrike E të krijuar nga ngarkesat Q1 në largësinë R nga qendra e saj është E-ja Q1 herë Q2 për mbi 4 pi epsilon 0 r katror Q2. Q2 shemë që 200 thjeshtohet dhe intensiteti i fushës elektrike qendrore gjendet me raportin e Q-s për mbi 4 pi epsilon 0 r katror. Intensiteti i fushës E nuk është konstant, ai zvogëlohet me rritjen e largësisë R dhe intensiteti i fushës është në përpjestim të shdrejtë me katrorin e largësisë, një lloj si intensiteti i fushës së rëndesës. Tu keni një shembull ku kemi një sferë metalike me diametër 12 cm, e cila është ngarkuar pozitivisht, intensiteti i fushës elektrike në sipërfaqen e sferës është 4 herë 10 në fuqi 5 volt për metër. Vizatoni vijet e fushës së krijuar nga sfera dhe llogaritni ngarkesën e saj, duke qenë se ngarkesa është pozitive, vijet e fushës dalin nga ngarkesa pozitive, siç shikoni në figurë, dhe vizatojmë, pasi vizatojmë vijet e fushës, shkruajmë masitë e njohura. Kemi intensitetin dhe largësinë R. Gjejmë ngarkesën nga formula e intensitetit Q-ja, ku E-ja është barabart Q për mbi 4 pi epsilon 0 r katror. Dhe këtu nxjerrim ngarkesën Q
dhe pasi bën veprimet, ngarkesa që është e barabartë me 1.6 erdhjet në fuqi minus 7 kulon ose 0.16 mikro kulon. Kalojmë tek potenciali elektrik. Për të shpjeguar potencialin elektrik, duhet kalojmë tek energjia potenciale elektrike. Dhe supozojmë ku kemi një ngarkesë elektrike, e cila zhvendoset në një fushë elektrike. Energjia e saj potenciale ndryshon. Mendoni mbi rastin kur doni të afrohet një ngarkesë pozitive tek një tjetër. Ju duhet ta shtyni atë siç tregon në figurën 11.11, sepse dy ngarkesat shtyhen. Pra, për të zvogëluar energjinë ndërmjet ngarkesave, duhet të kryet punë. Kur kryet punë, nga ju te ngarkesa që shtyni transferohet energji. Atëherë energjia potenciale e ngarkesës rritet. Po ta lini të lirë, ngarkesa do të largohet nga tjetra. Analogjia me fushën e rëndesës është e plotë. Po të ngrini një masë, energjia e saj potenciale rritet dhe kur lëshoni atë, ajo mbije. Dhe cili është ky ndryshimin energjisë në një fushë të një traqme? Mendojmë mbi zhvendosjen e një ngarkese pozitive në një fushë elektrike të një traqme e krijuar nga dy pllaka paralele të ngarkuara me ngarkesat e kundërta. Për ta zhvendosur ngarkesën më pranë pllakës së ngarkuar pozitivisht duhet të kryen punë. Atëherë energjia potenciale e ngarkesës rritet. Nëse ngarkesa në afrojmë të plaka negative, energjia potenciale zvogëlohet, si shikoni në figurën 11.12a. Me që në fushën e një trajç me forca është e njëjtë, në të gjitha pikat është e qartë që energjia e ngarkesës rritet linearisht, ndërsa atë zhvendosen nga plaka negative tek ajo pozitive. Grafiku i energjisë potenciale kundrejt largësisë është vjet drejt siç duket në figurën 11.12b. Pra, duke imagjinuar të figurën këtu, kalojmë se si do ta gjejmë energjinë potenciale elektrike. Dhe potencial elektrik. Ndryshimin e energjisë potenciale të ngarkesës që ndërsa ajo zhvendoset nga pllaka negative tek ajo pozitive mund ta llogarisim shumë thjesht. Atëherë diferenca e potenciale përkufizohet si ndryshimi i energjisë potenciale të ngarkesës pozitive prej 1 kulon, ndërsa ajo zhvendoset nga njëra pikë në tjetrën. Atëherë puna që duhet kryer për zhvendosjen e ngarkesës që nga pllaka negative tek ajo pozitive është W, pra në tekst e keni W, por realisht ne mund ta shohim A. Puna është e barabartë sasi ngarkese herë potencialin. Këtë mund ta shkruajmë në formë që potenciali elektrik është barabart punë përmbi ngarkesë. Kjo lidhje na ndihmon të përkufizojmë potencialin V. Potenciali elektrik një pikë është i barabart me energjinë e ngarkesës njësi të ndodhur në atë pikë të fushës. Njësia masë e tij është volt, pra 1 volt e barabart 1 joule përmbi kulon. Tani na duhet të përcaktojmë pikën me potencialin 0, që është pika ku ngarkesa njësi ka energji potenciale 0. Zakonisht kjo vendosen me marrëveshje dhe në varësi të situatës. Për shembull, në laborator si rregull si një pikë me potencial 0 merret toka. Në rastin e dy pllakave paralele të vendosur horizontalisht, falni, pllaka e poshtme është e tokëzuar dhe sipër është pllaka pozitive, njëshmëria me fushën e rëndesës së tokës është menjëherë e dukshme, siç shkon në figurën 11.13. Në këtë diagram kemi vendosur edhe vjet e kujt potenciale, vjet që bashkojnë pikat që kanë potencial të njëjtë me ato të fushës elektrike. Pra, gjithmonë do marrim në rastin që pika që ka potencial 0, ajo që është tokëzuar me tokën. Çfarë është intensiteti i fushës së një traqme? Le të shohim se sa është intensiteti i fushës elektrike të një traqme të krijuar duke lidhur dy pllaka të mëdha metalike paralele me polet e një burimi të tensionit të lartë, siç shikoni në figurën 11.14. Puna që kryet me ngarkesën është e barabartë me energjinë e shndruar. Pra, duhet ditur që puna është forcë herë zhvendosje është e barabartë me potencial herë ngarkesë. Pra, F herë D është barabartë me V herë Q. Duke shndruar barazimin ose duke shumëzuar kryq, kemi F përmbi Q e barabartë me V përmbi D dhe marrim që intensiteti i fushës elektrike është V për mbi D, sepse dim që F për mbi Q na jep intensitetin e fushës. Më saktë, duke marrë parasysh edhe K-un, fusha jepet dhe nga E-ja është barabart me minus potencial për mbi largësi. Shenja minus është nevojshme, sepse në figurën 11.14, tensioni V rritet kur zhvendoset djathtas, kurse forca F është drejtuar majtas, po ta shikoni në figurë. Dhe intensiteti është masi vektoriale. Kemi një shembull të zgjidhur, kemi diferencën e potencialit ndërmjet dy pllakave metalike paralele që ndodhen largësinë 2 cm është 5 kV. Llogaritni forcën elektrike që vepron mbi një krims
pluri me ngarkesë 8 herë 10 në fuqi minus 19 kulon. Hapi parë shkruajmë madhësitë e njëjta. Kemi distancën, potencialin dhe ngarkesën. Hapi dytë para se llogarisim forcën F gjejmë intensitetin e fushës elektrike. E është e barabartë V për mbi D. Dim që ja e barabartë 50 herë 10 në fuqi të 3 për mbi 2 herë 10 në fuqi të minus 2. Rezultati del 2.5 herë 10 në fuqi të 5 volt për meter. Tani llogarisim forcën që vepron mbi grincën dhe forca është duke ditur që ja është e barabartë F për mbi Q. Del që F-ja është E herë Q. Duke zëvendësuar del që forca është 2 herë 10 në fuqi minus 13 newton. Kalojmë tek energjia e fushës qendrore. Imagjinojmë sërish se po shtyhem një ngarkesë pikësore prov drejt një ngarkese të madhe pozitive. Fillimisht forca shtytëse është e vogël dhe na duhet të bëjmë pak punë. Por ndërsa i afrohemi ngarkesës së madhe, forca rritet ligju Coulombit dhe na duhet të bëjmë një punë gjithnjë më të madhe. Energjia potenciale e ngarkesës prov rritet ndërsa ne shtymë atë. Kjo energji rritet gjithnjë më shpejt me zvogëlimin e largësisë së saj nga ngarkesa qendrore, sepse thamë po zvogëluar ngarkesa rritet energjia sepse është në përpjestim të shtrejt. Kjo të regojnë në grafikun e figurës 11.18. Jemi në gjendje të shkruajmë formule që ne e potenciali V në largësinë R nga ngarkesa Q. Dhe themi që V është e barabart Q për mbi 4 pi epsilon her rezi. Kjo meret nga integrimi ligjit Coulombit, që ose keni marë integralet në matematik, mund të integroni thjesht dhe mund të arrini në përfundim. Po duke e krahasuar me ligjin e gjithësisë ose me fushës gravitacionale, dim që theta është e barabart me minus my mas për mbi r. Dhe potenciali gravitacional ka një shenjë minus e cila të regon se forca është gjithnjë të rejtëse. Në rrasën e fushës elektrike, kjo shenjë hynë të ngarkesa. Ngarkesa negative kryon një fushë të rejtëse si ajo gravitacionale, ndërsa ngarkesa pozitive kryon një fushë shtytëse, si shikoni në figurë. Po të shikojmë në figurën 11.19, shofim vijat e fushës dhe ato ekuipotenciale të fushës qendrore. Vijat ekuipotenciale afrojnë gjithë më shumë njëra tjetën, kur i afrojnë ngarkesës qendrore. Për të mbërritur tek formule e mërësipër me potenciale të fushës qendrore, na duhet të përcaktojmë zero në potencialit. Sërish themi se energjia potenciale e ngarkesës është zero, kur ajo ndodhet në infinit, pra në largësi shumë të madhe. Po të afrojmë ngarkese pozitive, potenciali bëhet pozitiv. Një lloj po të afrojmë ngarkese negative, potenciali merr vlera negative. Të gjitha këto që thamë çojnë në tek përfuzimi potencial elektrik, që do thotë potenciali elektrik në një pikë është i barabartë me punën e kryer për të sjellë ngarkesën pozitive njësi nga infiniti deri në atë pikë. Potenciali elektrik është madhësi skalare për të llogaritur potencialin e krijuar në një pikë nga më shumë se një ngarkesë, gjejmë potencialin e krijuar prej secilës prej tyre dhe më pas i mbledhen këto potenciale. Kujtojmë se ngarkesa pozitive krijon potencial pozitiv dhe ato negative krijojnë potencial negativ. Figura 11.19 tregon një ngarkesë pozitive. Vijat ekuipotenciale janë në intervale të barabarta të potencialit. Dhe çfarë është intensiteti i fushës te gradienti i potencialit? Pra se intensiteti i fushës elektrike është i barabartë me të kundërt e gradientit të potencialit elektrik. Kjo lidhje në vlen për të gjitha fushat elektrike. Në rast special të fushës së një traqe me gradient i potencialit është konstant e i barabart. Pra e është e barabart minus ndryshimin e potencialit për mbi minus ndryshimin e largësisë. Si përfundim kemi krahasimin e fushës gravitacionale dhe fushës elektrike. Origjina krijohet nga masa gravitacionale, elektrike krijohet nga ngarkesat elektrike. Forcat ka vetëm tërheqje e jo shtytje, forcat kanë edhe tërheqje dhe shtytje elektrike. Të gjitha fushat gravitacionale, intensiteti G është F për mbi M, ndërsa në fushën elektrike intensiteti është F për mbi që njësit është F në newton gram në newton kilogram ose meter për sekond katror. Te kemi njësi në forcë në newton, intensiteti në volt për meter ose newton për kulon. Fusha e një trajs me rëndesë është gë konstante, dërsa vijet e fushës të janë paralele dhe epsiloni e-ja, intensiteti është minus V për mbi D. Pjesa tjetër është fusha gravitacionale qëndrore, fusha elektrike qëndrore, potenciali gravitacional dhe potenciali elektrik.
që këto janë të gjitha pjesës se si ngjajnë si fusha elektrike dhe fusha gravitacionale. Kemi një përmbledhje të gjitha saj që thamë, dhe pasi ju ta keni studiuar të gjithë kapitullin, keni disa detyra shtëpie, që ushtrimin 6, 7 dhe 8 në faqe 176. Për çdo paqartësi, mund të më shkruani. Miru pafshim.